Mary at the local hotel before she got her big break. And the Albanian community has never forgiven her for working with the enemy. Ilias Duka is a journalist. 40 years ago, at the age of 19, he and a friend escaped from Albania in a small boat. And he has no desire to be reunited with the motherland. Para së gjithash, unë jam në nështetasi Serbisë dhe Jugoslavisë. Të gjitha obligimet që i kam ndaj shtetit Serb dhe Jugoslav, si qytetar. Prandaj, unë nuk ndjej kur far obligimit të shteteve tjera, kështu që, pavarësisht çka mendon kush, unë ndjej vetën krynalt që i shërbej një shteti cilit i kushtohem familjarisht edhe unë personalisht. Mirë po këtu, kjo tolerancë që u ba 30 vjetë me radhë në Jugoslavi, i dha shpresë popullit shqiptar, emigracionit edhe vetë, mendoj popullit shqiptar në Kosovë edhe vetë Shqipërisë, se me dërtet, kjo teritor i Serbisë dhe Jugoslavisë mund t'i bashkohet Shqipërisë. Kjo është iluzion.